Qështu me porosi, 3 vite po bohën që ja kom fillu. Se ku mendu, për shembull, që bohën 5-16 copa në ditët, të spishte, baklava, gjitha ushqimet me bruma që janë tradicionale i bojnë. Një rrugë mesatare, dhe me nxjerr, me punu për veti që se mu lodha mo me pos shefa mi kry. Kur të menojsh për tjetër kënd, zoti, po të një maj këti shumë. I boj me shumë dashurin, me thonë, se edhe hi lajmë TikTok, kënoj, për shemë, me muzika, dhe në dhe thonë, leti shikus për e onë që ja gjëraj edhe kitë avë dhe në vjeftyres. Përshëndetje miqtë mi të Mediumit shqiptar që krejt nga Nadea. Jemi këtu në Kolovis të Prishtinës tek zonja Ramize Osmane, e cila është mjaft e njohur për ushqime tradicionale që përgatit, e sidomos flia që i bëm për marak. Po për me po qëtar se qysh ka menaqit neve një fli, në ndeshne. Tamam është tipike tradicionale e jona. Edhe e Kosovës, do të thonë. Jo Kosovës, nashta e Gollokut. Ona e Gollokut e bësh kështu se kish rajone tjera që e bojnë kështu petën e shtrime si pallaqinka. A na ona jonë e Gollokut e bën në qëtë mënyrë kështu. Po. Edhe bëna me lugë, jo se dikush atë e bën me shisha, dikush me gjygyma, unë tamam tipike tradicionale që kanë po. Dallën e me bo me gjygyma, me shisha dhe me lugë. Po nuk e di se luga e ka mosën e njëjtë. Për shembull, edhe jenë petla çdo herë të njëjtë, të barabarta. As s'është më e madhe, as më e vogël. E me gjygym ose me shish nuk më merr mendja, atë që mundesh ti me qit me bukë tamam me mosën e njëjtë. A me lugë po. Gjygymat për çaj, jo për fli. Po çaj edhe na thonë as gjygymat janë për çaj, jo për me qit flije. Edhe pak që so ku mirë është. Po baba qështu me porosi, 3 vite po bohën që ja kom fillu, po. E qësh ja nise me bu? Ja kom fillu, mas pari, veç... Na e përna soset flia. Ja, se që pëhikum. Mas pari, ja kom njës veç... hajt, im kom me një vend punët të punu, edhe dësha dhe me lanë qatë vend punës, edhe dësha të mirë, na dit një fli, e bojnë ditjet ose në 3-4 det ose një javë një fili, se ku mendu, për shembull që bohën 5-16 copa në ditët. Ditje i ki ka 15-16. Po ndodhë, se jo çdo herë. E ta është Ramazan? Tash Ramazan, zakonisht, vikendi është fud. Për shembull, dje i kera bo 14-15, më duket, edhe kum refuzu, se porosit i marrë 1 ditë, 2 ditë për para. Edhe i kanë bo porosit 1 javë për para, dhe në zonë në renin. Se... A du në porosit ma heret, a? Po, në Ramazan, po. Se për ndryshe, jetë pa fli. A ti kërkesa veçanta, kështu që të një qitë ma mu ma të pjakja, kështu e kështu? Po, kam kërkesat ndryshme, se shia e njerit nuk është e njëjtë. Kam kërkesë jo me ndyrë ma shumë, jo me ndyrë ma pak, edhe për që di së në gatuj me mazë të katunit. A dhe gjithë shka e kom bio, përshë pjekë një abot me dru, me mazë të katunit. Me thonë, nështë 20, jo mëre, 2%, 3% njerëzve e lypin me mazë marketit se krejt ju kanë këti tradicionales. Krejt e dojnë me mazë të fshatit. Sa menën që po hajnë njerëz ushqime tradicionale? Se ku menu, deri sa ja kom fillu vetë me funu se kom menu që hajnë që ka shumë. Edhe që ju kanë këthy, mos qëto vitet e fundit tradicionalit, për shembull, ishte djemë të ri, lypin të spishte. Ajo që një dhe të spishte? Të spishte, baklava, gjitha ushqimet me bruma që janë tradicionale i bojna. Edhe kërkesat papa? Kërkesat, mo tash, do mënë s'kom nevoj me hanë, vëllat të bëj reklama, diçka dhe në fakt s'kom bo, shte shkaku që fal juve gazetarve, edhe fal TikTokut, se edhe në TikTok i live, kom bo klientat mjaftueshëm, sa që ma shumë nuk muj, edhe për që ata tash i kom bo edhe 2 furra, se mas pari kom pas vesh me qitë furr, tash e kemi bo dhe furrën e madhe, se kom fillu edhe me pizza, me samuna. Po. Çka më duket ndryshe shumë për tjera.
A dallën edhe furra pjekjen e flisë? Çka mendon? Dallon se zakonisht pjekun me soqa. Unë kur pej qysh nuse kur jum hinë mogja, atër që përthojnë anë hinë mogje, ja kom lisë me furë me gatu, edhe me soqa dritim dhe haun edhe pritoj. Se kur jum i konë ka ato ne kena pas furën, tani kur erdhëm Prishtinë s'kishëm furë, shkojsha në katë tonë veç sa me pjek një flinë furë, se me sa që këtu nuk ma marrë ke menja me pjek. Se ju mësu që ashtu me furë. Edhe që të kallëzova furën e kum blesh është të vogël, po tash e kemi prish se për tjertë klienta e din, u konë tjetër e ka u konë me dizajn, kështu po i kemi thy, e kemi zitu me tulla, tash na kam bejt veç që dhe dizajnë mi abo që ty, ne edhe pak renovim edhe Shkum. edhe mirë është. A mendon që ja ki pohoj? Na ke menu në fillim, fakt. Kur ja ke nisë që me pas, që ka të shumë kërkesa. Absolut, s'ku menu të tregova, një, dy, në ditet mo jo, bështë isha një rrugë mesatare, dhe me nxjerë, me punu për veti që se mo lodha mo me pas shefa mi kry, dhe isha më konë shefi vetës. Po të ndim, apo del ndim dikosh, në familjes? Po, me burrin, mo non-stop, po i kam edhe qikat, jenë të martume, po njona vjen punon për vikend, njona punon për i tonës të premten, po i kam edhe një vlla, edhe vjen çdo dile ka i pushim për i punës ku punon, më ndihmon, maksimum, më ka përkraj, që bisa edhe një djallë togje se kam edhe ai më ka përkra shumë, ai më ka përkra edhe me mjete se e ka shtyp shkronjën e vet. Edhe gjitha që kam vynë vizitkarta, që kam vynë reklamat krejt djali agjes mi bën. Edhe një më falenderusët, po tash edhe pallomat, për shembull djali agjes e ofër, po edhe djali tina, dhe se e kanë një bojnë palloma, diçka tisa, Rio Mare, se ti jashtë e lejup me bo, reklama dhe për të, se më kanë ndihmu shumë, edhe në ja vlen. Gjitha kur nuk më bjen me ble palloma, kreti kom pejtina, po. Po, në fillim a ke pas përkraje kështu për familja kuptot, po për rrethet gjon? Veç për idealit të agjes kom pas përkrahje, edhe për nusës tina, mas shumë ti, me hanë ideja me to u konë që e kom diskutu, që ja kam fillu. A kam pas që t'kam thonë ju, mësë janis vëllasës, sështë, lodhështë, fitar? Ka pas, më ka thonë që shpele punën, që farë rrugë, ki tash një muj ditë pret me ta porosi dikush një fli. A ke mendu jashtë vendit kështë në herë me shkëndonës? Po, dërgoj dhe jashtë vendit. Po. Shë, po ti... Pas kem rriko qa? Po. E so është çmimi i flisë kallëzënat vogël, mesme edhe të madhe? Çmimet i kam 20, 25 edhe 30. Edhe në vogël e mes e madhja. Po, edhe këtë dritë më të kallëzu më thojnë pse ka çmimet tolta. Rallë, rallë në një që më ka thonë pse edhe në shtrejt. E pse së mendu në erë mi rritë? Ku mendu që tash 2025 edhe në thashtejnë vitin e ri edhe mi rritë çmimet. Sa do me buklin e vogël? Po, prap nuk i kom rritë. Ja, se... Se, që ka unale që si rritë e çmimet? Po, u rritën krejt, u rritë rryma. Për shemë, u rritë... Qysh mi adol me një rrugë. Edhe, mosi, unë se ka me rryme, ka me dru t'i kera fshatit tonë i merë burrin fshatat, dhe në si vlena, edhe me ndova prap me shku me që të çmimet. Edhe, kur të mendoj që një këshillë e kam për juve trive, që kur të mendoj që për tjetër kënë zoti, po të një maj këtë ju shumë. Nuk ka humpas. Po, se për shembull ku mendu janori, ka me konë se zakonisht janori shkurti janë pak ma të lëtë, adin? Po, qatë që konë janori, asë që vrejt që me thonë është janar, qatë që kom pas punë. Edhe plët edhe qikat më kanë thonë, adin, djemt, oj mam, a pishe zuti qështë një mëndë, ta din adresin ty, pa di hova, le të rritin çmimet ti, si ke rrit çmimet, edhe që so puna. E më nësh adin janare shkurt, adin kom pak pushim po ju. A me ndën që janë ma të veçanta flijat e tua?
Se tjerë, që e bojnë punën se tjerë. Pa, I që edhe ka shumë kërkesa. nashta edhe në menoj qashtu se i bëj me shumë dashuri, me thonë, se edhe hi live TikTok, edhe kënoj, për shembull, me muzikë, edhe më thonë, ka more ti këton kitë vullnet, ka kështu. Thamë, po që shtu janë flijat e minja, i bëj me dashuri, edhe për shata dhe hitë puna mirë, kur të bënë pa përtejës. A me pas naj koment negativ mas për ishe live në TikTok, edhe sa ndikuh është? Në fillim ka pas shumë drejtë më ta thonë, po më kanë pas që nuk mirë në apëdin. Le të thojnë që ka dojnë adin, veç bona kishe s'pesho heq, e kanë po që e kanë këtë apëdin. Nuk mujnë më mënol edhe tash e jenol. Dhe kështu këshia këto? Po. Krejt këshia, kushërit e burrit, se bipet, kom edhe ftyra publike, kom... Hajtë të këna një ftyrë publike që përësi. Esh një zbuloja. Se disë. Dhe kështu kush pa më flija, për ftyra publike. Krejt, vëllaj, kejt hojnë flija, kejt konktorët po hëngshin flija, kejt doktorat. Hojnë flija që bopa, krejta. Bile, kom një doktor, vjena i merë vetë, zakonisht i përësit ka 2 edhe më ka thonë fillem, edhe mos e moz. Edhe thash, a bo një pyetje doktor, tha po. Thash, pse, thash ju doktora, thash, na kur të vira në kontrol, na thoni, ikni i ndyrës, thash, e ti po më thu, mos e i ndyrë. Tha, po kjo i ndyra ju, tha, është bio. Tha, për para, a ka pos smuje, tha, qfar burrash, edhe qfar grosh ka pos, edhe të fuqishme, kitë tha, me stamoz, tha, me luk, dhe kanë hongër, tha, dhe kemi pas që nuk na, edhe s'po na bën zarar, po ka komuna tjera, kompira Hoveci, ka ndodhë për shembull. Zbulena qatë ftyrën publike. Na ka thonë që s'kena hongër flija që so vite. Përësia për ti. Po, valla, përësi. A për lejmëru është a për lejmë? Duhet mi lajmëru. Për lejmëru, a? Po. Hajde, të lejmëru përësi, s'pe shputu më na për pak. S'na të regove që shë mësu me qitë me përgadit flija? Valla drejtë më ta thonë, ju mësu të bo. Nomën pak e moj menë, se nona më ka dike edhe në re, ku nota talni gruja e vllaut të madhë, ajo i ka bo flijat shumë të mira, po tani edhe prej vjerës ju mësu shumë, edhe kjo s'ka një farë filozofie. A ke mendu në me Leon? Asë njëherë. Sa të kam shëndetin ju. E so ku të merë me përgadit një fli? So orë? Po, vesh një fli me pas, po shemë në qëtë furën tem, e bëj për një. Për një orë një fli? Po. Po në tregova, dje për shemë, so kom pas, i nisëm, krejti i nisi për me njëherë. Edhe qes, njerë kotra, i largoj, kotra tjera, din, ti të mush është, din ka kotra. Karire miri dhe ka, që ke që Moz, po. Ta shikus që janë të agjeru të shlak mojnë. Leti Një di mas iftari. Leti shikus për e onë që agjeroj edhe kitë ovdhën vjeftyres. Apo djemë shtire dhe agjeru shumë edhe me i përgadit. Për ujë më vjera din, se shkokës e temperatura din, kështu e qëtuhra se kështu, se kam problem. Për ushqim ju, a për ujë po, për ujë, ka njerë flau, kam dhe, qështu po, Sa se vapin për bëna për shak. po, qashtu thojnë. Unë iftarin për veti, për shembull, se unë me djallin në gjerojna, e bëj në mëngjes, e bëj gati, se për ndryshe jes pa iftar. Se s'kam ku mo me himrena ju. Unë ma shumë s'pët pengaj, e fajmë dirit shumë, që gjithë e ku me nda me neve, me në të rëgu punën tuaj, se që shpe shumë s'pas ka ndalin për osit, heq. Jo, s'ka valla. Si të bëjsh punën me qef, që ka thonë ai e kumpon dikon puna kesh edhe s'nalit, punë ka, punë veç duhet me i gra punës, se puna vetë nuk ecë, po ti duhet me shty, se
që shka thonë aja, që shka e fjolla popullore, ma ka laj është me bo, se me mojt. Se një furrës edhe një tepsije, një gjithkush më nësht me ble me anis. Po, është esenca me mojt. Me disht punën me pas vullnet. Prom, a din që prom deri në orajnë mas njove, veç ju më hi kum bo iftore, kum fola akshomin, edhe deri mas njove, unë s'ku mujt me hinë mrena. Se kitë atu tepsija, këtë vend du të me pastruhe, për me anis punës sot, për Ju shembull. shpërndarën me përësia, po? Po, edhe, a vini marrë në era, veç që shpërndarit, ashtë se ku e Ramazanit edhe shumë përësia, edhe me shpërndar krejt. Jo, edhe vini marrin zakonisht, se shkaku që është, jenë këtë iftari është një orarë. Edhe në komuna, ku po ka ndodhë, për shembull thot në 2 ora, në 3 ora, bema veç më së mlef ato. Amo ma le pik bre kush për ftyrave publike. Veç tregon a këngëtar, a politikan, a çka? Ka këngëtar, ka politikan, ka... Të dy ata. Po, Pa po ku i bën mas miri president. me siguri, njerë e kam provu se ne bëj edhe flijat kalamojta. Se një po ta tregoj, për shembull Sabri Fejzullahu, në flit kalamojta. Sabria u zvulu. Sabria po ka me marr flijat kallamojta. Po, ka marrë flit kalamojte, pite, se bëj edhe pa gluten. Kam klienta që dojnë pa gluten. Çishtu do këti kur e pe VIP, Sabri Fezullah. Po jo, ai s'o ardhë me morë, ka ardhë menaxheri vetë. Për Sabrina ka pas. Po, më ka tregu që për Sabrin për porositi. Pjek. Po, ja, halo. Sa shpejt më pëpjek ka kjo furra. Shpejt e pjek. Shumë shpejt. E ajo mënyra që shukon e maru më për mrena, i ka pjek edhe ma shpejt. E a gallon që kjo pjekja, alun në rallin në flia. Shpërete, mesaq edhe shëkite. Valla, unë e mënoj që mënyra më e mirë është që kjo, se edhe me pastër të admin, se as ki hi, as pëllohon, as tëmas, do baron edhe sheti të pjek, apëri që po vlen. Peni. Edhe Zë më afru. pjekën tëna, adin tëna petlat, pjekën njëjtë bëhet e kuqe. Shumë klienta, më njohin shumë, tash ku të shkoj, adin sukur VIP qësh. Ku të shkoj, thërë, që kjo gruja që po pjek flija, adin shkoko dhe TikTok-ët drejt më të kalzuat, dhe TikTok-ët ja kum po shumë hajrin. Se hy lajt, adin edhe, hy kështu me njerë, kum hy vesh dorën të qitë flija. Tash po dal krejt. Ashtu po më njohin shkoku i televizioneve, kështu që po dal tash edhe me ftyrë. Që porosia, tha. Po të thirrën. Na po e mbyllim që të e të vazhdo falë porosia, s'po t'i hupo ma shumë. Hajde, faleminderit edhe për juve, edhe jeni të mirësohur kur doni. Faleminderit shumë.